Ekipet e Akademisë Vllaznia në javën e 10 të kampionatit kanë luajtur përballë skuadrave të Partizanit. 17 vjeçarët kuq e blu edhe pse ndodhen shumë më mirë në rendije, nuk kanë shkuar më shumë se një barazim ndaj të kuqve kryeqytetas. Golat janë shënuar shpejt që në minutat e para. Është Vllaznia që e nis më mirë lojën. Në një aksion sulmues në zonë Karremuj, topi përfundon tek Parubi i cili jep një parabel. Edhe pse merr një ndërhyrje, arrin që ta çojë topin në rrjet, duke i dhënë avantazhin kuqe blue që në minutën e 6. U mendua se Vllaznia do gjende qetësinë dhe do administronte takimin, por ndodhe kundërta. Partizani fiton një goditje dënimi dhe është Çali i cili ekzekuton sakt, duke dërguar në rrjet topin dhe duke sjell baraspeshën vetëm pas 2 minutave nga hapësira e skuadranave. Skuadrat përpiqen në 82 minutat e mbetura, por nuk arrin të shënojnë gola të tjerë, duke bërë që ndeshja të mbyllet në barazim 1-1. U17 pas këtij barazimi mban vendin e tretë me 20 pikë, ndërsa kampionati kryesohet nga Shkëndija me 27 pikë dhe Tirana me 24 pikë. Ndryshe nga 17 vjeçarët, ekipi të rinjve ka patur një përballje më të vështirë, duke qenë se Partizani mban vendin e parë në rinditje. Pavarësisht kësaj, skuadranët kanë arritur që të fitojnë në shifrat 2-0. Vllaznia gjen shumë shpejt avantazhin. Hebaj merr një top nga mesfusha, një prej mbrojtësve rrezohet dhe skuadrani në hyrjet e zonës godet sakt duke realizuar golin e parë në minutën e 15. Pjesa e parë mbyllet 1-0. Edhe në 45 minutën e dytë, Vllaznia nis me gol. Rajčević merr një top nga një goditje këndi dhe tregon i sakt me kokë duke realizuar golin e dytë në minutën e 55. Vllaznia administron lojën dhe arrin të fitojë 2-0 në një sfidë të rëndësishme. Skuadranët pas kësaj fitorie i afrohen shumë kreut, duke qenë në vendin e tretë me vetëm një pikë më pak se Shkëndija dhe Partizani, që kryesojnë ndërditjen e 19 vjeçarëve.